Tri komunat e Luginës së Prashevës, për sa i përket zhvillimit ekonomik në Serbi, vazhdojnë të qëndrojnë të fundit në listë. Mos investimi i shtetit për të përmirësuar këtë gjendje, inflacioni i lartë, kriza globale dhe largimi i popullatës nga këtu, po ndikojnë direkt në mbylljen e shumë bizneseve të vogla të mesme, të cilat konsiderohen si bërimi i ekzistencës së shumë familjeve. Emigrimi i madh i popullatës, zvoglimi i konsumit në komunën tonë, jo koordinimi i masave që duan të mirë ndaj bizneseve, subvencionimi, mungesa subvencionimit të tyre dhe ka shumë shkaqe tjera ekonomike që kjo i pengon dhe i bën që të mbyllen të biznese. Zëvën sekretari komunës në Bujanos, Shqipri Musliu, ka fajsuar drejt për drejt shtetin e Serbisë, i cili nuk ka shprej asnjëherë gatishmëri që të investojë në zhvillimin ekonomik të kësaj zone. Qeveria e Serbisë, sipas tij, shpeshherë ka ndërhyrë në procesin e privatizimit, duke mos lejuar që asetet të caktuara ekonomike të i blejnë shqiptarët. Edhe sot në këtë pjesë e ka pikë referencë, do thotë në pikë të kuqe Bujanosin dhe Preshevën, që mos të investohet në këtë pjesë krijon gjithmonë tendenca që çdo investitor i madh që ka interes. Në këtë rast e kemë bojën e Bujanovcit, nuk ju ka lejuar që të aplikoj kaprish konkurse. Mosliu ka kritikuar edhe mungesën e një strategjie zhvillimore të Kosovës dhe Shqipërisë ndaj shqiptarëve në Luginë, përsa i përket zhvillimit ekonomik. Nga ana tjetër, edhe qytetarët kanë kritikuar politikat diskriminuese të shtetit, përsa i përket investimeve në zonat që janë të banuara me shqiptarë. S'ka shit blerje, edhe më qiraja e lartë, tatimet e larta, edhe detyrohet që të mbyllet sa më shpejt, që mos me hum më shumë. Lugina e Preshevës e ndodhur në një zonë mes kufive të tre shteteve të Ballkanit Perëndimor, e ku kalon korridori 10, do të duhet të jetë një vend me zhvillim mjaft të madh ekonomik, por diskriminimi vazhdueshëm shtetëror e bën atë vendin më të varfër në rajon.